Ju që jetoni në diaspor dhe dëshironi të bëheni pjesë e gorës më të madhe të modës në vend, unë jam Top Model Treshit, ju japët mundësia të aplikoni në adresën tonë elektronike. Unë jam Top Model @rtv21.tv. Duke i dërguar 3 fotografi dhe dhënat e juaja personale. Kurse ne do të vim me datën 22 në Rinora 4. Atje do të bëtë përzgjedhja e djemve dhe vajzave cilë do t'jenë pjesë e garës më të madhe të modës në vend. Unë jam Top Model Treshit. Pra mos harani, me datën 22 në Rinora 4, Smart World TV dhe unë jam Top Model 3. Me shumë surpriza. Mbi gjitha, Smart World TV-a ju shpërblet.